Po mirë tani. Vjet natës dal fare. Seriozisht. Ecën? Im shoqe? Jo, ky është ky është tjetër se im shoqe ecën, ai që kam pas ecën është për bukuri, kam është me grua tjetër. Po ky që kam ecën, po ecën me vështirësi. Edhe ky del, ka dal dhe ky. Po për të parin që kishte. Po, këtë që kam pas. Po, po lidhja Jo. Kurse ky, edhe ky me vështirësi pa vështirësi del për jetë nate ky. Unë s'shkoj. Nuk shkoj, i them, jo. Kam shumë bezdi jetën e natës. Nuk, nuk më thot gjë. Një herë, dy, për shembull, kur kam nga thërrit ndonjë shoqe ose kështu, që kam një mikesh, me pi një diçka, e ndjej veten në gjendje shumë artificiale. Nuk shkrihen me muhabet tamam, nuk janë që bëjnë gjithë sikur, kupton? Edhe unë nuk e përballoj dot dhe s'du. Nuk du. I rri në shtëpi rahat. Kuptova. Këto kam qejf unë me bredh. Me marrë makinën me hik fshat, me hik në Llixha, me, do me thonë këto, bile i qitsha burrin dhe kalamajt, po flas për familjen tash, jo, se me këtë është bashkëjetesë, kur kisha familjen, i qitsha me zor. Sa vjet para ka ndodhur me do me thonë, ndarja me të parin? 2011-ën.